ادنو مني لا تدعني يا أخي شكاكت انغوتس يست زمرس Shkaqet e ngutësisë së zemrës janë disa. Së pari, largimi nga adhurimi i Allahut dhe preokupimi me gjunahe. 2. Dashuria ndaj dynjas dhe përkujdesja për të dhe shpresa e gjatë. 3. Haresa e ahiretit dhe begatit e saj. 4. Preokupimi me atë që e shkatëron zemrën. Dhe gjërat që e shkatërojnë zemrën janë 5. Përzierja e tepërt me njerëz, shpresat e kota, lidhja jo me Allahun, ushqimi i tepërt dhe gjumi i tepërt. 5. Dembelia dhe përtacia në kryerjen e adhurimeve. 6. Mos ndikimi nga ajetet e Kuranit, as nga ajetet kërcënuese dhe as nga ajetet inkurajuese. 7. Shkujdesja. Ajo është sëmundje shumë e rrezikshme. 8. Shoqërimi i shokëve të ligë dhe ulja në ambiente shkatëruese. 9. Haresa e vdekjes dhe dhimbjeve të saj, e të varrit dhe jetës pas saj. Ndërsa shërimi i zemrës së ngurtë. 1. Preokupimi me dhikër apo përmendjen e Allahut dhe kapja për istigfarin apo pendimin. 2. Meditimi i ajeteve të Kuranit. 3. Kujtimi i ahiretit dhe meditimi rreth ditës së kiametit dhe xhenetit apo xhehenemit. 4. Të vetmuarit me vetveten dhe të llogariturit e vetvetes. 5. Largimi nga përzierja me shokët e këqij dhe përkujdesja për të ulur me shok të ndershëm. Anta la wayruka min dun al mara mukhlisun li akhi fi suhbati